Mu ni naj san për qëtë punë, ma hi mirë. Mu po m'duket, këta dy kishin pi ujë pak ma shumë se sa që duhet, a? Kisha dasht me thonë diçka, po. Po fole, çika jeme. A kishe mujt mi thonë babës, mos mu enë me atë çikën e nanës të madhe në shitore, se shumë po enet poshtë e nalt. Unë veç nuk po du me bo të madhe, se jo që mërzitna, se na dytë jena pa martu. Nashta kjo është pa martu, veç ti je kon i martu. A tash këtë jetën do të me vujt për to, a? A të kum thonë, moj nonë, vnoja synin çikës nonës të madhe. Po ja kum vnu e nonë, po kadale se nuk shkojnë shpejt për këto punë. Desa të menojsh ti, o bir, ajo e rifja i bon tre fmi. Mos e shti djalin tash, qa ka me bo kë? Se paska pas kësmet edhe qaq. Qa ka nona mëre? S'ka kurgjo nona heq. Hane da nona qështu kon. Përndryshe, na tomlit nuk i thojna tomël, po i thojmë qumsht. Qumsht, apo do na e? Shu del jashtë. O na? Samin s'kisha thonë me marrë, se është pak me behone. Behone? Djali si drita. Ai ka najt mas shumë ti gati. Na shkoi jeta tu menue çka po thotin gja Selvi. Çka ke bo, bab, çka po thojnë këta? Qa po folni be se sen s'po ju marr vesh qa jeni tu thonë. Oh drita e motrës të vete. Po nuk e ka më i shike emrin Dritë, pse po i thot Dritë? O krejt drita jeni për mu. O me mua të punë e modhe, as e ko fora, as e ko fe, sen se ko. Qe mirë e ka baba, a penin? O veç e ki qit çikë, se si t'kisha hi flakaresha gojës, syt i kisha qitë. Ka pe pije qëta ujë? O lëshu atë bardak. Sa pije? Kqyr be bir që atje ku shkoj qaj Vironi. S'ko ka shkon o bu, jo. Ti nuk je për Samin, pse me ra ti në asi pozite me Inxhen? Ja, ja, edhe këta ishin njerëz të mirë, që edhe Samia boll njeri i mirë është edhe boll i kulturuar. Ngëm, se po du me të kallzu diçka për Samin. Se këta ta kanë mojtë msheft.